ai edhe pse kishte probleme të shëndetit mendor, ai komunikonte lirshëm. Po, po, po. Ishte shumë i saktë, shumë i rregullt për çdo gjë. Nuk të linte përshtypje. Nuk të linte përshtypje për këtë largim, kështu që se pritëm as neve kështu. Nuk e kishit menduar që jo, jo. Mund të ndodhte kjo gjë me vllain tuaj dhe mua m'vjen keq realisht sepse ditët vokalojnë dhe ju ende kam frikë se terreni Odeta është malor i thellë, kam frikë nga egërsirat, kam frikë nga çdo gjë. Sa mund të ketë ndodhur diçka? Po bëj 10 ditë që edhe hapje gjumi nuk më ze fare. Është e kuptueshme diturim. Isha shumë i lidhur me atë. Për çdo gjë komunikonja, për familjarët kush ishin të sëmurë, më merrte në telefon, çdo herë. Do kisha bërë të pamundur për atë. Edhe jetën do jepja për atë. Në besoj, është vllai juaj dhe... Vllai i tre motrave, ky është. Vllai vetëm? Vetëm. Tre motrave. Edhe prindrit, zi e presit se babi, s'para shenë nga sytë. Mama ne ka me zemër. E dy fëmijët e tia, nga dita vetëm presin, thotë, ha, halo, që do bëni me babin dhe ta gjeni. Sa moshe kanë fëmijët? Djali ma thash 19 vjet dhe i vogli 11 vjet. Janë të vegjel. Ne si e mbaj veten o dita vetëm për prindrit. Ta shikojnë prindit sa janë gjallë. Se mamaja është shumë e lidhur pas këtij. Huan e ka zemra. Për çdo gjë djali, për çdo gjë që ashtu soi. Ndoshta diturit ti të duket sikur është një barrë më shumë sepse ka dalë nga shtëpia jote, por ti nuk do të thotë që ky peng do më mundoj të rjetës. Do më mungoj ky peng të rjetës, do më mundoj. Nuk kuptoj që e vuan këtë gjë më shumë. Sepse i ka dalë nga shtëpia juaj dhe ka humbur, por unë në këtë moment do t'jap të dhënat e detar Hamzllari dashumiq, është 47 vjeç, babai dy fëmijëve, i cili prej 15 viteve kurohej nga depresioni, vendlindja dhe vendbanimi fshati Kalivaç i Pogradecit, ai ka humbur çdo kontakti me familjarët e tij që prej datës 10 dhjetor të këtij viti, duke u dhëtuar nga fshati Dunic, nga fshati i motrës së tij, duke mbërritur në fshatin Kalivaç, por që nuk mbërriti kur. Dhe telefonatën e fundit e ka realizuar po me motrën e tij zonjë Diturie që ndodhet me mua në studio, duke i treguar para ditën e 10 dhjetorit se kishte humbur rrugën dhe nuk dinte se si të kthehej në shtëpi. Edhe pse motra e ka pyetur se çfarë shikonte përreth, por ai ka treguar se ndodhej në një zonë të pabanuar dhe ishte, le të themi, në mes të një pylli. Dhe harta që ne shikojmë, tereni është i vështirë, pyet nuk mungojnë dhe nuk e dim se cilën rrugë ka marrë ky 47 vjeçar, ndërkohë që telefoni është fikur dhe prej datës 10 dhjetor nuk dihet asnjë shenjë, asnjë gjurmë që është gjetur, dhe pse familjarët kanë bërë kërkime në teren duke kontrolluar edhe fshatrat përreth. Të dashur miq, nëse e keni parë diku dhe në këtë moment unë i bëj thirrje gjithë fshatrave përreth Kalivaçit dhe Dunicës, nëse janë duke na ndjekur, janë të lutur të lidhen me studion e emisionit Pa Gjurmë, nëse kanë parë 47 vjeçarin, të njoftojnë në redaksin tonë, kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Ndërkohë që do lidhemi edhe me bashkëshorten Klodianën, e cila dhe ajo është në kërkim dhe ka dy fëmijë të saj. Ende s'ka gjetur presin. Policia ka bërë kërkime në teren? Kanë dalë. Kanë bërë kërkime për rreth zonës ku dyshohet se ka humbur. Po thoj se e tërë fshatit tonë në përshamu këshu. Ju kanë ndimuar, e qartë, edhe bashkë fshatarët. Që nga Dunica, Kalivaç. Nuk e di o ditë nëse është e mundur në një drona, në një këshu, nëse vjenë ndimë për në një... E kuptoj që të kontrolohet gjithë terenin, dronit, por që ne do lidhemi edhe me policinë. Policia disponon drone tashmë. Fatmirësisht, do me thënë, teknologjia ka përparuar dhe
Ndoshta policia mund ta ketë vendosur në dispozicion dronin, ka bërë kërkime të rënë me dron, se nuk besoj që policia ka marshuar në këmbur duke kontroluar të teren ka ishte vështirë. Me dron mund ta ketë bërë. Nuk kam thënë nëse është e mundur me dron, u thash atë ditë. Ose edhe nëpërmjet çejmit ndoshta e qartë. Që mund të bëhen mund të bëhen kërkime në teren. Në teri. Se vetë është e pamundur odita. I kemi marrë, po pyet s'kam fund, për rejnëtë, janë lumejnëtë. Dhe ajo që është me keqër, sepse jemi në stinën e dimrit, po, po, po. Gjitha jo zonë është mbuluar nga bora tashmë. Dhe kjo e vështirëson e ende më shumë kërkimin në teren. Nata është shumë e ftohtë. Mendoni se mund të ketë mbritur po gradecë duke më treguar, thjesht janë dyshime, duke më treguar pak më parë detyrie që vllai shpeshherë e përshkronte rrugën në këmb nga fshati i tij drejt Pogradecit. Ndoshta ka marrë atë rrugë sipër fshatit dhe siç dyshove edhe ti dhe mund të ketë mbritur në Pogradec. Uroj ta ketë marrë atë rrugë odeta. Dhe do jemi me lumtur dhe me qetë besoj se diçka do ketë për të ngrënë. Unë kam folur edhe me doktoreshën në Elbasan dhe i kam pyetur nëse ka ardhur. Dhe ajo i ka kontroluar të gjithë pavionit dhe tha që detari nuk është. Nuk ka ardhur këtu. Se dyshoje se mund kishte mbërritur në... Ndoshta thash... Ka pajtur në spital, e kuptoj. Unë di rënduar dhe shkovi thash. Po edhe ajo është e pamundur se nuk të shtrojnë në pa dokumentat. E që hartë. Nëse ka vajtur atë ditë dhe u këthuje prapë, që vajtë jërën e parë, nuk e disë jam e sigurt. Nuk. Por ti uron dhe lutesh që të ketë mbritur në një zonë të banuar. Është rëndësishme të ketë mbritur në një zonë të banuar se kushdo mund ta ndihmojë nëse ai ka mund ta ndihmojë. Derisa nëse ngelesh mes pyllit, është shumë vështirë. 1% shpresë kam në atë rrugë. Dyshon sa mund të ndodhë diçka e keqe. Me terrenin që është ke frikë. Kam frikë, janë lumenjtë, janë. Ndoshta ish ka u kemba. Nuk e di se çfarë mund të ketë ndodhur. A i vërtet kishte probleme shëndetit mendor, por kishte një fizik të fortë, le të themi. Fizik të fortë dhe llogaritë edhe çdo gjë, nuk i shiste çdo gjë që të shkonte llafin kot apo të rëndonte njeriu apo të linte dyshime që ai ishte i sëmurë. Vetëm se kur na ndodhnin fatkeqësi në familje, e largonim nga shtëpia se nuk i duronte dot. I përjetonte edhe sëmurej. Po, po, po. Shkonte në kjo motratite, e çoi. Më treguat që vllai ka 15 vite i sëmurë. Çfarë i ka ndodhur? Ka qenë i kur është diagnostikuar. Po, ai vetëm kështu vuante nga ankthi. Ankthi ne kishte çdo gjë e përjetonte me ankth. Si me frikë. Për shembull, kur i largoshin fëmijët që ikte djali i madh në emigracion, ai rrinte në ankth. Më telefononte mua, ke folur me çunat, çfarë punë bën çuni? Nuk donte që ti largoshin fëmijët nga shtëpia. E përjeton të shumë keq. Largimin e fëmijëve e përjeton të shumë keq. Pra, ju se ka patur diçka në jetë që... Jo, jo. A i vitëm këto kishte. Nuk përbalon të dotë. Këto situatet e vështira... Ka që njëri besoj, 28, 29 vjeqë, kur... Po, po. Ka shpaqë të shënjat e para të depresioni dhe më pasës. Aq, ka qenë. Dhe kemi shpenë në spital. Edhe që në atë vit, po thuaj se gjdo vit e shpinim. Kur ndihesh e keq. Po një ditë e shtruam, 3-4 ditë. Se çfarë pati që e shtrua atë vit? U rëndua? Po, u rëndua një çikë dhe vajti vetën e spitalit, tha sikur s'ndihej mirë. E kam Kur ai thoshte që nuk ndihej mirë, çfarë shfaqte? Çfarë kuptonit ju? Ne s'kuptonim gjë, po ndoshta ai kishte ankthin e tij që e shtrëngonte. Më dhe zemra, më thoshte mua i kisha bërë un vizit për zemër, jo. S'kishte probleme. Nuk kishte probleme me zemrën. Gjithçka vinte nga ankthi. Vinte nga ankthi. E kuptoj dhe... Edhe prindit kur së mushin kështë shumë frikë, më merte mua në telefon çdo ditë. Hajde, shikoj, mamaja së mush, si do betë.